Ligji për legalizimin e kanabisit mjekësor ishte në qendër të diskutimit të mbledhjes së grupit parlamentar demokrat që drejtohet nga Sali Berisha. Kreu i ri themelimit në Partinë Demokratike theksoi se vendin ka filluar ta mbuloj opiumi dhe se legalizimi i kanabisit do të ketë pasoja katastrofale mbi shëndetin mendor të shqiptarve. Ligji kanabisit, ligji i narkoshtetit, asgjë nuk justifikon kanabisin në Shqipëri, por me Edi Ramën Shqipëria është narkoshtet tipik i vetëm në Europë dhe kanabis ta dini ju mbulon vendin, po tani ka filluar të mbuloj vendin në opiumi, lulkuqja. Berisha lëshoi akuzën ndaj policisë teksa theksoi se gjatë operacioneve anti-kanabis nuk arrestohet askush për shkak se kultivuesit janë mbështetës të Partisë Socialiste. Dhe këta s'flasin fare. Këti paju operacione që bëjnë mashtrime policore sa arrestoi një njeri të vetëm, kanë paraqitur të arrestuar jo se janë të gjithë socialistë, janë të gjithë partisë. Nuk arrestohet, mbrohen nga partia. Gjatë kësaj mbledhje, Sali Berisha foli edhe për zhvillimet në Akademinë e Shkencave, ku majoranca i ka hapur rrugë një mandati të dytë për Skënder Gjinushin.